Mëra mish, mirë se vini në Studio Sport, mirë se vini në televizionin kombëtar Vision Plus. E diela si gjithmonë i takon futbollit, i takon sportit, ne flasim këtu për liga të rëndësishme, flasim për Serie A italiane, për kampionatin shqiptar, por absolutisht dhe për kombëtaren shqiptare. Do diskutojmë dhe analizojmë dy misorët e fundit, në cilat kombëtarja jonë në mund, çfarë fituam dhe çfarë humbëm në këtë kombëtare, e sigurisht edhe për europianin. Motet do të kemi edhe një lidhje Skype me ish futbollistin, legjendën e ekipit kombëtar Altin Lala, ndërsa do diskutojmë njëherë me të ftuar. Mirëmbrëma profesor Astrita Fizi. Mirëmbrëma Klevis Dalipi, trajner. Mirëmbrëma Ramana Laçi, trajner. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Arnold Kovaçi, gazetar, komentator në Trink, kënaqësi që je në Studio Sport. Kënaqësi që jemi. Profesor Fizi, ndalimet e java e superiores, normalisht tek ndeshjet e luajtura në javën e 29, bie në sy pa diskutim mundja e Tiranës, barazimi Partizanit, po ashtu edhe i Vllaznisë, fitoria e Dinamos, okay. Si të duk java, sepse u rikthye superioria? Më shumë të thosha unë është humja Tiranës, si duke Tirana po rrëshqet dhe po shkon poshtë. Bile nuk e di kur të kuptojnë paktën edhe skuadrat, drejtuesit, se kjo skuadër po rrëshqet me ato pretendimet e para që kishte edhe me atë grupin e lojtarëve që kishte, që diçka nuk shkon në këtë skuadër. Kështu që u nrrun trajnerat e me rradh, edhe megjithatë kjo është ajo kjo e javës e cila sidomos edhe në fushën e saj në Tiranë, që humi normalisht është më tepër edhe ndoshta edhe një merit edhe ekipit të Teutës, i cili pa Enel Blecu paraqitje domethënë atë gjën më të mirë të saj, domethënë këmbulljen dhe dëshirën për ta mposhtë këtë kombëtar. Ne që tjera pastaj do vazhdojmë të kemi edhe këto javë që kanë mbet, ato që kanë siguruar të katërsha luan pak me ekuilibër. Klevis, po, patjetër do të diskutojmë të gjitha, po. Klevis, je dakord me trajnerin e Partizanit që thotë barazimi është më mirë se humbja? Edhe si e pe këtë ndeshje me Laçin, për një koment, se më pasi do kalojmë te kronika. Për mënyrën se si shkoi loja, sepse luajtën me një lojtar më pak, sigurisht që në fushën e Laçit kthehet në një ndeshje të vështirë, sidomos në anën taktike dhe teknike, sepse ne dimë që futbolli shqiptar, superioriteti numerik, domethënë bën dallim, një lojtar më pak aq më tepër në transfer. Por ata janë komod, e vetme gjë që nuk jam dakord që Partizani nuk bind me lojë. Nuk është vetëm kjo javë. Janë disa javë, ne kemi përmendur. Detajet, kjo është ajo që më pyetët dhe u përgjigjit, po të përgjigjim që pres shumë më tepër nga Partizani, duke lidhur gjithmonë nga organika që ka, nga përbërja e lojtarëve cilësorë që kanë organik. Allaçi, cila ndeshje të bëri më tepër për shtypje? Ndoshta për mënyrën se si u luajt, jo më shumë se sa për rezultatin. Po, Dinamo me Skënderbeun, fatikisht pritja më shumë nga skuadra e Skënderbeut, por duke parë një Dinamo që ka ndryshuar totalisht nga pjesa e parë e sezonit, një skuadër që tashmë vrapon më shumë se çka vrapuar në fillimin e sezonit, një skuadër që ka ekuilibër, një skuadër që di të menaxhojë situatat, pasi ka patur pak vështirësi, që është vërteta pak më përpara në disa ndeshje, por tashmë është një skuadër që po tregon që ka vlera për të shkuar në vendin e katërt dhe mendoj që i ka mundësit për të shkuar sepse ka edhe një ndeshje mangut, por që faktikisht Dinamo po m'pëlqen në mënyra si po luan dhe qoftë edhe trajneri, mënyra që si që jep skuadrës. Okej. Okay. Arnold, duket kampionat më oscilacione këy, java 29 ka filluar faza e katërt, skuadrat nuk kanë diferencë as në pikë por as në lojë. Unë besoj se ka një kampionat më oscilacione pa diskutime, tregojnë pikët, tregojnë distancat që skuadrat kanë. Edhe kjo e parë nga një sy neutral është pozitiv për ata që duan të shohin një kampionat bukur, një kampionat luftuar, ende është diçka e hapur për skuadrat që do të shkojnë në katër pozicionet e para, e bën më interesante situatën, ende është hapur lufta qoftë për mbijetesën, qoftë për krerin e kampionatit. Pra, duke parë nga ana pozitive, besoj se është një kampionat që me oscilacionet e tij po jep gjithmonë më shumë bukurie kampionatit shqiptar dhe po e bën shumë interesant për të gjithë. Okej. Okay. Mirë, materiali që do ndjejmë ka të bëjë pikërisht me atë se çfarë ka ndodhur në të javën e 29 të superiores, ku gjithçka vjen e bëhet edhe më e vështirë me ato barazime, por sigurisht edhe me humbjen e skuadrave të kryeqytetit. Ndjekim kronikën. Mirë, kolegu Sina kështë bërë në fakt një përmbledhje se çfarë ndodhi në këtë javë të superiores. Afizi, skuadra me oscilacione, po i thoja edhe në Arnoldit pak më parë, skuadra që nuk është se kanë shumë diferencë, po ashtu nuk vjet e re kjo dhe në fushën e lojës, është nuk është se është me një hap cilësor. Edhe ajo Egnatia që ishte, edhe pse fitoi në këtë ndeshje, kishte javë të tëra që nuk fitonte. Jo ti marrim ndeshjet paktën këto që ishin edhe me problematikë siç ishte Vllaznia me Erzenin,
duke pa me kujdes neshen, nuk shof në një diferencë paktën për këtë neshen të madhe me disë të dyjave. Bile rrezikoi më tepër në pjesën e dytë Erzeni, që edhe mund të merrte i fitore. Vaznia mori aq sa e fali noshta edhe Erzeni, sepse nuk ishte ajo vllaznia që ne kemi pa vazhdimisht duke luajtur. Shovit e Tirana me Teutën, cila ishte diferenca, as i diferencë fare. Duke pas parasysh edhe Laçin me Partizan, Laçi ka një stat tjetër, por duke pa dhe me një lojtar mangu që Laçi duhet ta fitonte neshin. Pra janë disa momente të cilat asnjë për kufizim për secilin nga këtyre skuadra, as për Eknatin, as për Partizanin. Do të thonë diferencë që bën vetëm episodi, kaq, nuk është se ne kemi folur për Eknatin gjithë ato javë tjera që kishte javë 7 javë pa fituar. Ishte pa justifikueshme paktën një skuadër që ne mendojmë që ishte në vendet e para, një futboll më të mirë në fazën e parë dhe dytë, kishte supremaci edhe në lojë, në zhvillimin e lojës, nuk ishte puna vetëm fitimi i ndeshjes. Pra, nuk shikoj se ka diferenca kaq të mëdha. Fati i mirë i disa skuadrave në fazën e parë dhe dytë ishin më stabil, fati i keq i disa skuadrave gjashtë e poshtë që nuk ishin mirë, si duke përfshi këtu Teutën, duke përfshi këtu skuadrat tjera që ishin edhe apo Laçi edhe apo edhe skuadrat tjera që ishte Skënderbeu, pastaj ndryshuan edhe erdhën duke pas parasysh edhe këtë që thash edhe unë. Skuadrat që nuk kanë stabilitet, nuk kanë vazhdimsi në gjendjen e tyre fizike. Laçi, ju keni qenë shpesh në Studio Sport në fakt, edhe nga fillimi deri më tani duke marr pak edhe për të analizuar Tiranën. Çfarë duket se nuk po funksiononte kjo skuadër? Pa i hequr asnjë merit të Utës, bëri 2 gola, mbylli ndeshjen, mori 3 pikë, kaq intereson. Është normale në momentin që Tirana bëri një mercato shumë cilësore në fillimin e sezonit. Dhe me pjesën tjetër që kishte në skuadër, normalisht pritshmëritë ishin shumë të mëdha. Por që faktikisht nga java në javë Tirana nuk po e tregon këtë që i ka mundësitë reale për të shkuar në vendin e katërt. Këtë duhet ta themi sepse mori edhe një humbje me skuadrën e Teutës, që skuadra e Teutës tregoi një forcë madhe dhe në momentin që skuadra e Teutës bëri një ndeshje si finale, tregoi që unë mund të jem dhe ndoshta edhe më mirë se Tirana. Po. Por që nuk e shikoi lojtarin Patrik dhe Najdovskin në pankinë, nuk e shikoi dot sepse sidomos lojtari Patrik është një lojtar shumë cilësor që jep një stil komplet ndryshe, një ritëm komplet ndryshe lojës, por nuk e di çfarë nuk shkon, ndoshta ka pas lëndime, nuk e di, por që edhe pjesa tjetër e skuadrës ka shumë emra që është e vërtetë Tirana, por që nuk po arrin dot të dalin në lojë tyre. Po. Nuk ka shumë stabilitet Klevis në fakt në lojë Tirana, por nuk e di në këtë fazë 4 sa mund ta rrezikoj ajo katërshën, se tani ne e dim që ndeshjet bëhen gjithnjë më të vështira, çdo skuadër lufton për objektivin që është futur, edhe formula nuk është se ndihmon shumë. Vini, shiko, unë e kam thënë në disa puntata që Tirana me këtë cilësi që ka, edhe pse ka pasur shumë probleme gjatë këtij sezoni, sepse akoma nuk e din çfarë po ndodh me Najdovskin, duke qenë se ai ka qenë një nga pikat kryesore të mbrojtjes që ka mbajtur mbrojtjen në linjë konstante gjatë kampionatit. Pra, aty ku po çalon Tirana është Najdovski që rrin në bankin. Këtë nuk e zbulon dot sepse nuk jemi brenda klubit, por çfarë shohim nga jashtë, unë do të vlerësoja maksimalisht Teutën, një skuadër me shumë grind, një skuadër me shumë mentalitet fituesi, shumë përgatitur fizikisht se Tirana dhe e dominoi Tirana në çdo këmbëvështrim gjatë lojës. Në pressing lart nuk e lejoi fare që të organizoheshe, ishte shumë e qartë dhe në finalizim dhe në këtë mënyrë unë duhet vlerësoj një skuadër e cila ka këtë lloj ambicie dhe e kupton kampionatin në këtë mënyrë. Ndërsa Tirana edhe pse ka shumë cilësi, ata zbehen kur ata nuk japin maksimumin. Pa. Pra kjo është baza për të fituar një ndeshje, pra përgatitja fizike edhe agresiviteti gjatë lojës në fitimin e dueleve. Pastaj edhe në anën taktike Teuta e dominoi përsëri. Pra unë e kam thënë që kujdes me Teutën sepse di që ndodhet në pozita jo të mira. Po, dhe patjetër do luftoj dhe nuk mund të toleroj në asnjë moment. Për momentin për të shpëtuar nga ato ujëra, por mos e nënvetësoni sepse ka edhe 7 javë mos gaboj që të mbridhë lart. Se po shikojmë një Skënderbeu me shumë luhatje, një pjesë e parë, sepse dal nga një pyetje që po t'jap një përgjigje tjetër për Skënderbeun, një skuadër që le shumë për dëshiruar, një pjesë të parë të mirë, një pjesë dytë shumë të dobët Skënderbeu. Dhe mos duket çudi që në gabimet e Tiranës, Teutës, por edhe në gabimet e Dinamos të mbritë Teutën në kaçë. Po. Arnold, nuk e di cila nga skuadrat të ka pëlqyer më shumë sepse ishte një Egnatia në fillim sezonit që na surprizoi, luante bukur, merrte rezultat. Vllaznia u ofrua, domethënë arriti të fitonte dhe më pas edhe argëtonte. Nuk e di nëse ka edhe një skuadër tjetër që duket që e diferencon pak të kampionat. Duke marr parasysh sezonin që po zhvillohet, duke marr parasysh këtë javë të fundit që ka pasur oscilacionet e veta, unë a dhe është skuadër që do të veçohet nga kjo javë për mendimin tim ishte Dinamo.
Për mënyrën se si interpretoi, për ritmin me cilin hyri në takimin ndaj Skënderbeut, një gol shumë i shpejtë e uli disi ritmin në momentin pas pësimit golit, sepse i dha goxha shanse Skënderbeut në pjesën e parë, ishin 2-3 mundësi për Skënderbeun për ta rikthyer në balancë prap sfidën, por ajo që bëri në pjesën e dytë, mënyra qasja me të cilën hyri në pjesën e dytë, de fakti që Skënderbeu pjesën e dytë e pa portën kundërshtare në një rast ndiku te minuta 80 në Mosgaboj, tregoi që Dinamo në përgatitjen e ndeshjes kishte një përgatitje serioze që në momentin e parë, i ndihmuar nga fati ndoshta në momentin e golit parë pasi ishte aksidenti mbrojtjes dhe një mosmarrveshje mbrojtjes së Skënderbeut, por u treguan një skuadër solide, arriti të merrte avantazhin, ta dyfishonte atë dhe ta mbante deri në fund, duke vendosur shumë pak sfidën në dyshim gjatë kësaj jave. Okej. Profesor Rafizi, Vllaznia me Erzenin në barazim, trajneri Osmani nuk është se ishte shumë i kënaqur për këtë, madje ishte i mërzitur. Tani pritej apo jo se tani me Erzenin në këtë pozitë që është Erzeni apo ndodh? Mund të jetë një ndeshje që ndodh që ti edhe mund të mundesh. Tash për Vllaznin, duke pas parasysh atë forbe që kishte këtë javë të fundit, ishte 13-14 javë që ja s'kishte humbje. E filloi fazën e katërt shumë keq, duke pas parasysh humbjen e Kukës, edhe barazimin këtu. Pra në dy ndeshje mori një pikë. Kështu që nuk ishte mirë për këtë skuadër duke pas parasysh atë që thash përpara. Pra u pritet që këtë skuadër pak të noshta ky pushim që i pas edhe midis kombëtarës, më duk pak edhe jo e qartë edhe jo e mirë fizikisht. Pra nuk më duk skuadra që ishte e freskët. Nuk e di. Ne duke pas parasysh këto ndalesat, ngaherë ne mendojmë që diku i bën keq, diku i bën mirë. Gjysa që kanë edhe një anë në këtë rast, më fal, do t'i bënte mirë se mori një humbje në Kukës që mund ta përgatisë më mirë javën e si me dy rivalët e rënës në kategori. E vërtet, duke pas parasysh gjithmonë atë që sicila skuadër ka të objektivet e saj, edhe duke pas edhe dëmtime, duke pas edhe ndaj rikuperim lojtarës, pra një ndalesë për dy javë sigurisht shërben një skuadër. Vllaznia nuk i shërbej për mendimin tim. Që duke pas edhe mungesë fantazie që është kryesore në lojën e saj, që kur s'ke fantazi, kur nuk ke qartësi, edhe loja e saj bëhet shumë e zbet. Hallaçi, sa do të ndikojë kjo për ndeshjet e kupës? Se kemi në mesjavë edhe Egnatia Vllaznia, Kuksi Tirana, sa ndikon java përgjithsisht se ne jemi nga ato ekipe, ose më saktë ajo ligë që nuk është si përballojmë shumë mirë këto ndeshjet pas tre ditësh, apo intensitetin? O, kuptohet, janë dhe skuadra që pretendojnë në të dyja frontet. Kuptohet, shikoj skuadrën e Kukës që ndoshta mendoj që mund të ruaj disa lojtarë për në kampionat, por kuptohet në varet çfarë kanë menduar drejtuesit. Por skuadrat e tjera mendoj që do jenë me titullarët fikse, sepse nuk është se kanë një gjë të sigurt që po fitojnë kampionatin. Kështu që mendojnë për të marrë maksimumin edhe në kupë, sepse nuk e dinë se çfarë fati do kenë më pas. Por që kuptohet, një skuadër, po themi siç është Partizani, nuk është në kupë, por që ka një organik shumë të plot, mund ta kishte luksin për shembull. Pash skuadrën e Ignatjes që mendova që ka një pankinë shumë të fortë, por që nuk e pash një pankinë shumë të fortë, që është e vërteta. Kështu që ndoshta kanë vështirë pak për momentin për të bërë ndryshime. Megjithatë, Klevis, përveç se ndryshon emri, titull, kupa vlen po njësoj për të shkuar në Europë, kështu që skuadrat përgjithsisht synojnë për të shkuar aty. Ka dhe skuadrat më dha, si vitin e parë thonin që s'e intereson kupa, po. Shiko, kupa është e rëndësishme, por siç është rasti specifik i Kukësit, do të shikoj një herë çfarë po ndodh, ku ka pozitat e veta, sepse të luash në mesjavë, siç e thatë dhe ju, edhe në fundjavë pas dy ndeshje kthehet në një sforcim maksimal dhe sidomos fizik, aq më tepër që bëhet fjalë në fundin e kampionatit. Unë duhet veçoja në këtë javë duhet bëja dy krahasime. Uria e Teutës, profesionalizmi dhe loja fair e Erzenit dhe Kukësit, pavarësisht se Kukësi nuk arriti dot të luajti mirë, luajti në lojën e ndaj Ignatjes, në një lojë që nuk e bën dot lojën e Ignatjes, por u mundua të paktën që të respektonte deri në fundin e minutave të fundit garën për të marrë atë që kërkonte, pra të merrte një sado pak nga një këndonjë përballje. Unë jam në krahun tjetër skuadrave që pretendojnë, Partizani që pretendoi shumë më tepër sepse ka lojtar shumë cilësor dhe akoma s'ka treguar nga janari deri tani që tjetër ajo skuadra që të vetë diktatin fush ta marrin fitoren atëherë kur e do. Vllaznia po ashtu edhe këtë javë çdoi, siç e tha edhe profesor Rafizi që është një skuadër që nuk e tregon veten në momentet e caktuara, si këtë javë me Erzenin që
duhet ta marrë patjetër fitoren, nuk e merr dot. Dhe përfundon me një skuadër që është për lufton për mbijetesë, fal një barazim dhe kthehet në një ngërç tani sepse skuadra u bën dy takime që cilat nuk shprehet si duhet. Nga krahu tjetër Tirana me përballjen me Teutën që e thashë pak më herët, për lë shumë për dëshiruar, mbase mendon që edhe në javën e ardhshme ka një kampionat në thonjëse pak më lehtë në letër, duke qenë se janë kundërshtarët luan me skuadrat që janë në përmbijetesë. Ndërsa duhet veçoja këtu skuadrën e Dinamos, që edhe pse e përmenda që Skënderbeu në një pjesë të parë e tha dhe Arnoldi, u mundua ja la terrenin pas shënimit të golit, priste çfarë do bënte Skënderbeu në ato minuta, si do reagonte dhe në një farë mënyrë ja la terrenin Skënderbeu Dinamo në pjesën e parë, pastaj në pjesën e dytë u mendoj që Skënderbeu ishte inekzistent në lojën, domethënë nuk bëri asgjë, asnjë përpjekje që të paktën minimalisht, aq më tepër bëri çudi që disa lojtarë titullar u ndruan në fund lojës. Dhe kjo më bëri më shumë çudi që një skuadër që pretendon të luftojë deri në fundit, tani nuk e di, këta ndryme ishin për arsye fizike, për t'i bërë me dije lojtarëve që ore këtu nuk jeni vetëm ju, ja edhe këta në stol, ju vetëm titullarë, sepse luani dobët. Pra kjo ngjeret dilemë për Skënderbeun, sepse okay. nuk mund të bësh një ndeshje të pjesë të parë, le të themi mesatar të luftuar dhe një pjesë të dytë që të lashë shumë për dëshirë. E papranueshme ishte edhe për trenerin Gvozdenović. Arnold, përgjithsisht kampionati ka treguar që në fazën e katërt bëhet gjithnjë më tepër agresiv dhe kjo s'diskutohet për shkak të objektivave. Por a mendon që tani do të bëhet edhe pak më shumë për shkak të kësaj formulës që me sa duket dhe klubet vetë nuk është se kanë përqafuar? Formula ka ardhur me pozitivet dhe negativet e saj, pa çdo ndryshim vjen i tillë në futboll dhe jo vetëm. Pozitivet unë shoh, negativet janë dhe qëndrojnë. Pozitivet unë shoh faktin që konkurenca rritet, duke marrë parasysh dhe klasifikimin, e përmendëm pak më parë, Teuta ka një ndeshje ende për të zhvilluar në rast se merr pikë ose merr pikë të plota, futet më një herë nga një skuadër e cila pretendonte ose kërkonte të qëndronte në superiore, mund të jetë një skuadër e cila mund të shkojë në katërshe. Kjo pa diskutim vendos presion mbi skuadrat që janë aktualisht në katërshe dhe duhet vazhdojnë të mbajnë ritmin. Dhe natyrisht hap rrugën edhe për ato që pretendojnë si Tirana, Dinamo apo Teuta nëse do të vendoset ajo në listë, që ta bëjë interesante të mos lëm pikë me skuadrat të cilat nga ana tjetër kemi skuadrat që janë në mbijetesë, në luftë për mbijetesë, që po ashtu treguan edhe këtë javë kanë nevojë të marrin pikë dhe nuk do të falin as të mëdhat kur të vijnë përballë tyre, kështu që besoj formula në këtë rast e bën pak më interesant kampionatin në kjo është një pozitive, ëh. Dy skuadrat që luajnë për mbijetesë luftojnë dhe bëjnë ndeshje të ndershme, le të themi, sepse po luajnë fair, domethënë po respektojnë kampionatin, dikur nuk ka qenë kështu. Pra ky është i vetmi avantazh i kësaj formule që skuadrat që janë poshtë akoma, pse nuk e lejon matematike, po luftojnë skuadrat e mesit klasifikim apo skuadrat e mbijetesës që janë në këtë momente, po bëjnë një kampionat shumë të ndershëm dhe shumë të luftuar. Pra shpresojnë deri në javën e fundit që mund të dalin. Është drejt. Afizi, përgjithsisht në vitet e fundit skuadrat tona kanë treguar një pjesë e tyre që kanë bërë her pas here ndeshje të mira edhe në Europë. Nuk e di, ky kampionat duket ti si më i vakët, më i dobët, sikur kemi bërë hapa pas, sikur jemi në regres. Paktën personalisht kështu e shoh, kur ulem të shoh një ndeshje, më duket se ka filluar që të premte, ndërkohë që është e diel. Nuk më duket i njëjti intensitet, nuk më duket se ka një lloj grinte. Tani nuk e di, a vjen kjo nga cilësia e futbollit që ne kemi, ato që ne prodhojmë apo ata që ne marim? Lila, nuk besoj shumë të kote fundit, si do mos, për e ashto dherë pjesëmarin e skuadrëve tjera në Europë, si do mos, pakten në vitet e arta, që se flasim për Skënderbeu. Po, Skënderbeu, po, vitet ato mbaj mund, në vitet e arta Skënderbeu, sigurisht. Nuk mendoj që këto vitet e fundit, skuadrat tona kanë bërë mirë. Dhe më thonë, të vitet e fundit nuk kena bërë mirë. Dhe më thonë, në turet pare eliminatore, ne s'kena rritë kalojmë, dhe më thonë, si turet pare eliminatore për ne janë, dhe më thonë, dikur nuk kanë qenë, domethënë, skuadrat të nivele shumë të lartë, paktën përballë skuadrave tona. Edhe nuk duket pak si ofendim që ne, duke pas parasysh edhe një kombëtare që merr pjesë në European 2016, ne vazhdon pastaj në ndeshje të tjera edhe pretendon për të ardhur edhe në botëror, nuk shkon në botëror, shkon në European prap, duhet kishim një ndryshim më të madh. Mos harrojmë që keni pas një kampionë tonë Tiranën, e cila para 2 vjetëve kampionë e Luksemburgut na ka eliminuar këtu edhe atje, te dy ndeshje, me dy fitore. Tash Luksemburgu, sigurisht Luksemburgu ku jeni ne. Pra nuk kemi stabilitet sepse pjesa më e madhe e skuadrave tona, sërishveria aty le për dëshiru, Vilma. Nuk kemi sërishveri të paktën që zhvillohet 2 herë në ditë. Janë
pjesa më e madhe që zhdukur në kjo stërvitje e dyën ditë. Kjo ka të bëjë dhe kjo diferenca me klubet e nivelit në Europë, si ne kemi ato pengesat e mëdha. Edhe kësaj rradhë, duke pas parasysh këtë kampionat, që po zhvillohet me këtë formulë që unë kam kontestuar. Po, e evidentuar që në fillim që nuk kontestuar vazhdimisht, sepse do vi moment që shpënohet me skuadrat e kreut. Revisi tha skuadrat që janë mbi etesë, po luftojnë, që ato bëjnë pastaj atë rolin e asaj të cilët prekupimi ose interesi tyne për të vazhdu, sigur e kanë fletë mene dhe menoj që janë pjesëmarrës. Raman, unë e shoh pak në mënyrë më amatore, po tani më kujtohet që edhe momentet që ju keni luajtur futboll, pak të mështë vitet e fundit me Kuksin, kampionati ka qenë shumë agresiv, ka qenë shumë i fort, kanë qenë disa skuadra që luftonin, është mbyllur kampionati dhe me 84 pikë finalistja, pra ka qenë Kuksi, ka qenë Skënderbeu, ka qenë Tirana, Partizan, një Orvatej Vllaznia, Orvatej Teuta, do me thëmë bëj një kampionat që ne arinim thoni që janë 6 skuadra që mund luftojnë deri në fund. Ose të pak të në kështu më duke i mua, edhe në fushën e lojës, se li. Jo, është drejtë, sepse kjo kampionat nuk rësi në gjason, fatikisht, disa kampionateve më parë, si që përmëndë dhe juve, si që ka qenë Skënderbeu i madha, po skuadra Kuksit i cilja ishte në vëndet e para, po këshu ishte Laçi një skuadra që ishte shumë e vështirë për ta mundur, nuk e diskuton të asë njëherë Kupat Europas, këtë sezon ka vështirësi, por kuptohet në vartë edhe brezi lojtarëve, mos harrojmë që më përpara po themi po marr dy lojtarë shembull të Skënderbeu ka qenë Latifi dhe Berisha, ishin absolut lojtarë anësor. Ndoshta për momentin nuk kemi kështu lojtarësh në formën më të mirë. Është edhe Latifi tek Tirana, por nuk është ai Latifi që ka qenë më përpara. Ja, e drejtë, nuk mund të jetë në ndjenjë. Edhe te Kuksi ndoshta nuk janë ato lojtarë që kanë qenë më përpara, siç ishte një lojtar siç është Peçi, kështu që mungojnë disa lojtarë të mëdhej, po themi, por që kuptohet ndoshta komoditeti që ja lejon pak Egnatias apo Partizani apo Vllaznia që ndjehen komode dhe lojtarët normalisht, jo se nuk duan të japin maksimumin, por që në fund të fundit thonë ne jemi në kaq edhe kështu që mund të shkojmë për të provuar më pas në Final Four, kështu që ndoshta duket pak ajo emocioni tek skuadrat e para që mund ta ketë ulur pak ritmin, por që nga fundi i tabelës, mes së tabelës është një luftë shumë e ardhshme, që është e vërteta. Shikojmë çdo skuadër që lufton për të kapur vendin e katërt apo pjesa tjetër që lufton për të qëndruar në kategori. Mirë, po. Një ndryrje të vogël. Kur ka pas skuadra që në këtë moment e kishin rënë në kategori. Po, që ne thonim nga prerë biletën, as diskutohet fare. Pra, kjo është pozitive, sepse ato të dyja që janë poshtë, po bëjnë një garë shumë të ndershme. Dhe po e mbajnë të karikuar skuadrat që kanë mes tabelës. Ka pasur edhe ekipe të tjera që nuk kanë toleruar. E kampionateve vinë apo të kemi pas në kohë, kanë qenë skuadra, kanë rënë në kategori, e kishin mbyllur. Dhe ne gjithmonë thonim që pse duhet bije skuadra në kategori, sepse fillon e pastaj bën disa favore. Po, qartë, kanë qenë edhe të kushme. Fundi i kampionatit është më kompetitiv. Pra është më agresiv dhe më do ta shohim më me shpresë për të arritur për të shpëtuar. Janë dhe 7 ndeshje siç sa ju për të luajtur, sigurisht do të shohim sepse kampionati do të japë verdiktet me këtë formulë që do të ndeshen më pas skuadrat nëpërmjet një shorti. Ne do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare, më tej rikthehemi do të flasim për kombëtaren shqiptare të futbollit. Jemi rikthyer sërish në Studio Sport, sepse tani do të flasim për kombëtaren, pikërisht për dy miqësoret e Marsit, përmirësoren me Kilin edhe me Suedin. Në lidhje Skype kam ish futbollistin e kombëtares, Altin Lala, nga ato legjendat futbollistët që rrall duket se janë në kombëtare, por është vërtetës ne na vjen keq, nuk e kemi një të tillë në këto momente. Lala, mirëmbrëma, kënaqësi që je sërish pjesë e Studio Sport. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma edhe profesorit Astridit, që kam pas trajnim parë kombëtares. Mirëmbrëma Lala, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Altin, do doja një koment për të dyja miqësoret së bashku. Çfarë përgjigje morëm ne nga këto miqësore? Ishin dy ndeshje me drejtësi, do të thoya. Siç është përfolur dhe shumë ndeshja e parë ishte shumë e zbehtë. Për vetë faktin, jo vetëm që unë 13-0, por mënyra e angazhimit në lojë, fokusimit dhe po themi tashmë janë dhe 2 muaj gjysë derisa filloi kampionati evropian. La një shije të thidhur, por mbas disa ditësh dhan dhe një reaksion pozitiv me disa ndryshime. Nuk ishte thjesht vetëm ndryshime, por ishte edhe qasja e lojtarëve. Më bëri përshtypje për shembull dhe Broja që pavarësisht se nuk është në nivelin e tij më të lartë për momentin, por prap tregoi edhe një herë që ka cilësitë veçanta dhe duhet i domosdoshëm edhe për kampionatin evropian.
Pastaj do të shikojmë dhe ecurinë e po themi e muajve që kanë gjelur, edhe herë gjithë ata që po themi ka marr pjesë kombëtare ose edhe profesora Striti si ishtra e një kombëtares ose shumë ata që janë në studio mund ta vlerësojnë këtë gjë, do thotë që nëse ti nuk angazhohesh me skuadrën tënde, nuk ke minutazh, është edhe shumë e vështirë ndonjëherë edhe për trajnerin, praktikisht mos po marrim po tim detaje, do të thoya që kemi edhe disa lojtarë, të cilët kanë qenë dhe lojtarë në formacion gjysë viti përpara, kurse tash kemi edhe disa lojtarë që nuk angazhohen nga fillimi dhe kjo është pak disi handicap për mendimin tim. Altin, sigurisht në kohën që keni luajtur ju, ka pasur shumë emra të pa diskutushëm në kombëtare, që asë nuk diskutoj fare që do të ishin në grumbullim. Po tani ne jemi në një kompeticion tjetër, jemi përpara një Europiani. Personalisht, ju si mendoni, cilët janë, le të themi, 3 apo 4 lojtarët, nuk po them më shumë, që duhet jenë pa diskutim në Europian? U mendoj që janë më tepër se 3 ose 4 lojtarë. Okej, më edhe më shumë, në regull. 12-13 lojtarë, ma me mendja që i kanë në kokë, për posë, po themi vetëm, ndoshta mund të ketë ndonjë dëmtim që nuk shpresoj që mund të dëmtojë asnjë lojtar nga ata, po natyrisht për mendimin tim është edhe një aks, po themi, porta paga shumë, portierët paga shumë dijen, plus dhe Gjimshiti, Smaili që kanë qenë lojtar stabil, kemi edhe Ramadanin, po themi Aslani është absolut, edhe një lojtar pavarësisht se nuk ka shumë minutazh, por për mua është një lider te kombëtare që është i domosdoshëm. Pastaj kemi edhe Bajramin, Brojen, tashti Hysaj, Balliu, janë disa lojtarë, por s'do ta bëj unë informacionin, se s'është detyra ime, po morë disa emra, ndoshta s'kam prekur disa emra të tjerë, po mendoj që janë disa lojtarë që janë domosdoshëm edhe që kanë dhënë kontribut. Pastaj do jetë edhe vështirë për trajnerin, këtë në kohën tonë natyrisht ne për fatin e keq nuk jemi kualifikuar, po dhe ne s'kemi pasur më tepër se 12-13 lojtarë, po themi dikush u dëmton, dikush kishte një karton, kjo është kohë e shkuar, po themi se edhe profesor Astriti me ato lojtarë që ka pasur një fell si ato pantallonat me arna që bëshin botë. Në kohë të monizmit do të thoya që ishte paka shumë e lehtë për trajnerat atyre, por tash i kemi edhe mundësi për mesjat, kështu që shpresoj që të bëhet edhe me 26 lojtar, uroja gjithë, jo vetëm kombëtarët tonë, por përgjithësi se janë 23 apo 26, nuk është ndryshim i madh, kështu që edhe trajneri ka më shumë për mesjat, mund të jetë edhe mund ndodhë ndonjë lojë, po themi nëse do ishte 26, një lojtar që nuk do ishte me kombëtar mund të angazhonte edhe nga fillimi ose mund të fuste. Kështu që sa më tepër të ketë zgjedhë një trajner aq më mirë është edhe do shikojmë pastaj si edhe. Lala, a mendon se këto dy ndeshje na bën mirë edhe pse u mundëm për të kuptuar që ndoshta nuk jemi ajo skuadra kaq e madhe që mund të garojmë me kaq lehtësi në fushën e lojës, sepse kundërshtarët që ne kemi pasur në grup, ai që rasnjëherë ekipit ton nuk janë Italia, Spanja apo Kroacia. A treguan pak që ndoshta do të jemi më të qetë dhe të marrim gjërat më seriozisht? U mendoj që kjo ishte edhe ndeshja e parë ishte po themi një leksion për skuadrën tonë, për gjithë, edhe trajneri, lojtarët, gjithë stafi, edhe çdo lojë që ti luan, është lojë e re, do është histori e re. Kjo është nuk është që diçka që po e them unë, kjo ka qenë gjithmonë dhe do jetë edhe në të ardhmen. Në qoftë se ti mendon që ti okay, ke arrit një gjë të jashtëzakonshme, edhe duke marrë atë që preket aty më përpara, grupi ynë ishte edhe disi me fat, po pavarësisht ishte një rendiment jashtëzakonisht shumë i mirë i skuadrës tonë, këtë zotë mohojmë absolutisht. Nuk jam njëri që po themi të shoh gjërat negative absolutisht, jo, por qasja ose mentaliteti ynë ka qenë gjithmonë, ky ka qenë problemi i madh çdo lojë, çdo stërvitje. Nëse ti nuk djersit, nuk jep maksimumin atëherë ta harrojmë. Kemi edhe grupin më të fortë, kështu që për posë grupit, çfarë lloj grupi ose çdo lojë që kemi, po të shohim edhe lojën e fundit me ishull të Faro, la një shihet shumë të thidhur, gjithëshin po të themi të karikuar që të bëshit një festë ku diun. Kjo është prapë çështje mentaliteti që çdon kemë. Në fakt, këtu do të vazhdojmë punojmë që çdo lojë, çdo ndeshje do të derdhësh djers gjatë dhe mundim. Ndoshta mund të humbësh një lojë si për shembull siç ishte tash me Suedin, që pavarësisht se humbe kishte disa gjëra pozitive, edhe mund ta fitoje. Dhe po të afitoje, do ishe po aqë, po temi e merituar,
se edhe se një barazim do të thotë. Kjo është relative. Po, edhe trajneri Silvinho në fakt u shpreh, sidomos pas ndeshjes me Kilit, që lojtarët të cilët nuk vrapojnë, nuk kanë shpirt gare, nuk luftojnë, nuk kanë vend në ekipin, pra dhe në kombëtaren tonë. Gjithsesi përveç tyre, po trajneri, a duhet marrë pak përgjegjësi vet për këto miqësore, sepse në asnjë moment ne e dinim që këto nuk do trajtoheshin si miqësore. Do trajtoheshin si ndeshje për të parë se ku janë forcat tona dhe çfarë mund të bëjmë ne në Gjermani. Pa tjetër dhe jere, si me sukses dhe po themi kur ke po themi rezultatet negative, trajnerish i pari, po themi është kapitenin i anijes, dhe duhet të ketë atë skuadrën ose gjithë grupin duhet të ketë në kontrol, ati që thaj ka thëmë me qëllim, dhe tashti në qofë se një trajner thot që në qofë se nuk vrapon një rikjen, po flasë për kombëtar, atë më të atush edhe ke ke U7-a ose U9-a, ku dion, po ke një ekip kombëtar, kjo nuk duhet vi fare në shpreh, që të lush veshra dhe fanel, ose dhe në klub kudo që lun, seriositeti është gjë kryesore, dhe aty duhet vazhdon e të punojmë vazhdimisht që nga grup mosha, që qasja, po themi, ose edhe një ose dy tre lojt mira, nuk do thotë që ti ke arrit një qka, por aty ndalon, në që ose ti ndalon, po themi duke dhënë maksimumin, atëherë ti ke humbur. Okej, Lala, cili është një emër nga kjo kombëtare që ju ka befasuar, që ju ka pëlqyer, ndoshta edhe dy, se mund të pëlqeni më shumë lojtar, po një emër që ka spikatur shumë, që ju pëlqen dhe në stilin e lojës dhe për mënyrën se si sillet në fushë, edhe se si është në përgjithësisht në marrëdhëniet me njerëzit, me median? Unë do veçoja me thënë edhe që është dy lojtarë, që është Gjimshiti që ka bërë një progres se është zakonqëm, është dhe djali mirë, është dhe kapiteni mirë dhe është super mbrojtës, por dhe Aslani me moshën e ti, e kam parë dhe ndeshje me Polonin, e kam vënëre, a e ka qenë 50% e lojës, dhe më të ndeshje aqë të rëndësishme, më të ndeshje me aqë presion, zgjidhë situata, ta marrë shtopin nga mbrojtja dhe ta organizosh lojnë, për mu është jam tifozi Aslanit, do thëja. Që i që... Pastaj, shpresojnë edhe brojët bëhet fit që është një lojtar që bën diferencën, këto të tre do ishën do mëzdoshëm për kombëtarën tonë. Lala, unë të falenderoj shumë për këto minuta që ndave me ne, sepse është edhe e djelë në mbrëmit. Falenderoj shumë që i e pjesë e Studio Sport, sa erë që ne kemi dëshirë të marim opinionet e tua. Falenderoj dhe juve dhe ja qëlloshim një. Mirë, ishim me Altin Lalën, sigurisht për të marrë moment, për të marrë disa komente mbi kombëtaren. Afizi, ne diskutuam të ndeshin me Kilin, do doja të ndalesha me Suedin, me thëndë vërtetën pam një ndeshje tjetër, një fytyr tjetër të lojtarve, qoftë edhe që nga Porta, Istrakosha ishte shumë i mirë se ndeshën e parë, analizën për tjerët mund të vjoni. Piro Vimna, unë po vazhdoj me ato pyte që i bone pak edhe Lalës. Po, pa tjetër, po. Sepse, paracitja ose ajo konteksti që ka dhe Lala, kuptohet e pozicionit që ka, një ishë lojtari i jonë i kombëtares, një me vlera shumë, e shikon me i prizëm tjetër, normalisht edhe, kurse një pjesë tjetër e shikon ndryshe. Duke pa dhe nështë edhe Silvina, si që e shikon ndeshjen e dy këtyre në mitësoreve, të cilën, si cilë të njërë ka të objektivën e saj, për ndeshjet mitësore, do provoj një skem, një, dy, tre, apo, si që janë, apo do provoj dhe disa lojtarë. Këtu ishim pak mangot, me dajon, në provimin disa lojtarve, të cilën minimumi aty që ishte thirë, du të këshë lujtë 25 minuta. Po pra, do me të ndrimet, mos i këshë bërë e shvonë trajneri, mos i këshë provuar e shvonë. Dhe dy ndeshjet pra ishte, për qarë umorën e të lojtarë, da të shifshin ma mirë Hoxhën, Muçi të shifshin mirë, Mucollën të shifshin mirë, Kumbullën të shifshin mirë, Brojen, pa vërësit se u fut fidhim, apo dhe Mane që lujti. Pra, ne të kishim disa gjanët e cilët ajti kishte shumë të qarta se si janë këtë lojtarë. Ne i pam shumë pak. Pra, edhe ai nuk besoj se mori në i diçka të cilën do tjetë e mirë në neshjet stërvitore, po që i stërvitore, mitësore, që ajti kishte qarta për të bëha dhe këtë listën. Pa vërësit se lista në është mund shtohen tre lojtarë, edhe dy që i kalan nuk i ka marë fare. Pra, janë edhe dy lojtarë tjerë që si ka marë, si që ishte Daku apo edhe Muja. Që që unë mendoj, e dyta që është edhe më kryesore, këto janë kundërshtarë të grupit tonë, sidomos Kili. Pra, kundërshtarët nuk janë asë si Çekia, asë si Polonia. Do të pravojnë gjithë që i kemi pa. Edhe ajo që ne kemi arrit të dalim edhe në grupin tonë, ka qenë një sukses i grupit në përgjësi, i grupit, se s'kemi pas gjanat veçanta, për ashtu golat e
Asanit. Kemi disa problemet pak të nëmënojun në mënyrë në organizimit lojës kur kemi topin. Se dhe me Saudi mund themi ne kemi disa momente që themi edhe mund të fitoshim. Nuk kishe si të fitoshe ti me Suedin, kur ti vetëm njëherë ke gjujnë bordë. Po, ishën shumë gjujnë, mungoj finalizimi edhe aksionet, pra, drejt, po. Ku janë momente që ti thu, ne mund të fitoshim. Ne mungesin e asaj, depërtimit, në zonat vogla, me një, dytë pasime, me mur, me dalje, si që ka kundështari, ne nuk i kemi, nuk i existon, sot për sot. Ne kemi ato që i ne patme edhe në eliminatore, atë goditjet e veçanta të Asanit, do ta pranojmë. Çfrytëzu momentin, ai bën edhe momentin jo të mirë as çekisht, as polonisht. Jam sigurt ta gjithmonë. Ti çfrytëzu më shumë mirë dhe kjo është një gjë pozitive. Pra, ato që luajmë ne, se edhe Silvino tha që ne do luajmë me dy kundërshtar të fortë dhe shumë mirë që i zolli. Po. Edhe Kilin edhe Suedin. Pra, pa me çfarë pa me natyrë. Janë dhe kundërshtar të ndryshëm, profesor. Po, edhe nga mënyra si luajtën, e drejtë, e drejtë. Atëherë Suedin mund ta krahasoj pak me Kroaci? Pak a shumë si ngadal, pak vinë në moment fizikisht mirë për plasën. Kështu që unë mendoj që duhet përfitosh dhe duhet marrësh diçka më tepër nga këta dy ndeshje. Po. Klevis, çfarë bëm ne më mirë dhe çfarë bëm ne ndryshe në ndeshjen e dytë? Shiko Vilmen, neve si kombëtare e kemi thënë, përpos tyre që u thënë, nuk e kemi luksin që po bëj një paralelizëm me Francën, që në momente jo të mira, një skuadër si Franca, pa e marrë si shembull, domethënë elit pozitiv, nuk luan në lojë më të mirë, por në një moment caktuar del një Mbappé dhe nga gjithë arkiva e tij nxjerr një gol dhe i jep fitoren skuadrës. Ne jemi të dënuar për të luftuar të gjithë së bashku për të dhënë maksimumi, për të ndihmuar njëri tjetrin, për të qenë një skuadër ngushtë, çfarë kemi bërë në eliminatorë, për të qenë një skuadër repartë shumë afër njëri tjetrit dhe sigurisht përtej kësaj edhe ana taktike. Pra, janë dy miqësore të cilat nuk ngjajnë fare me njëra tjetrën. Kemi një skuadër si Kili që është shumë agresive në metra të shkurtra dhe një skuadër si Suedia, e cila edhe kur të lejon lojën, s'është na e lanë në pjesën e dytë një farë terreni, por nga ana tjetër Suedia tregoi maturi, pra në asnjë moment nuk u fut në krizë, mbronte me shumë forca pas dhe shumë e qetë edhe kundër Sulmonte. Tani çfarë bën mirë në këtë ndeshje? Unë mendoj që lojtarët reaguan. Por ajo që kjo është gjithmonë mendimi tim, neve nuk duhet të fokusohemi vetëm tek një goditje e Asanit dhe tek një patjetër, sepse kundërshtari merr masa. Ai merr masa siç bëri dhe realisht bllokonte Asanin dhe ai lojtari Kilit, por edhe Suedia që e kuptojnë lojën, se të shohin dhe ata kanë shumë eksperiencë. Patjetër. Pra ne do të jemi më parashikueshëm. Cilët më parashikueshëm? Krahët. Ne do të kemi shumë më tepër situata një kundër një, që për mendimin tim duhet të ishte ndryruar më shpejt si shtatë profesor Fizi. Në mungesë të Ozunit që për mua është një lojtar shumë i veçantë dhe unë e pëlqej për mënyrën se si ka aspekti fizik dhe shpejtësi, duhet provoheshe Muçolli, i cili është një lojtar që nuk ka vetëm futje nga brenda, ka edhe në thellësi nga djatha. Pra është lojtar i paparashikueshëm si lehtë. Duhet provoheshe edhe Hoxha, sepse Hoxha ka bërë mirë. Duhet provoheshe përsëri edhe Manej, pse mos provoheshe Manej? Por je vetëm te një ndeshje. Një gjë pozitive për të gjithë grupin që reagoi, domethënë mënyra e lojës që tregoi Broja. Tregoi realisht që s'ka minuta, sepse mundoheshe të bënte impulse sprinte, por 1 2 3 pastaj 3 4 ai fillonte shteronte energjia. Okej. Okay. Dhe kjo tregon realisht që ai nuk po merre minuta në skuadrën e tij. Hallaçi. Këtë do ta përmisoj. Cilët ishin lojtarët ose lojtari që tregoi që është aty në fushë dhe ky do të na shërbejë në European sepse është mirë dhe në ato veprime që bën. Mund të mos jetë në shkëlqimin maksimalisht në një ndeshje, po është mirë. Pra nuk gabon. Por kuptohet, në ndeshjen e parë nuk është se pam shumë gjëra pozitive nga gjithë lojtarët, por kuptohet, ndoshta ishte edhe kundërshtari ishte ndoshta më i fortë dhe këtu duhet ta pranojmë nganjëherë, që është e vërteta, sepse nuk mund të themi që vetëm kombëtarja ishte dobët, por duhet shikojmë edhe kundërshtarin që ishte një fort shumë më madh. Patjetër. Në ndeshjen e dytë lojtari i Mojci Djat Balliu mendoi që sa që është aktivizuar, fatikisht ka dërguar që ka vlerë dhe ditë luajmë një futboll, ditë përshtatet mjaft mirë me skuadrën. Mendoj që doja ta shikoja edhe pak Manen, se ndoshta në mendin e tij ndoshta mendon që edhe mund të mbas pak besimin lojtarit që duke shënuar shumë gole në klub dhe vjen në kombëtar edhe në ndeshjen e dytë nuk merr minuta, nuk aktivizohet, ndoshta e ndjen pak të shqetësim. Por kuptohet ato që bëri Broja, tregoi edhe një herë që ato fjalë që flitën në Shqipëri, që flasim shumë për Brojën, me të vërtetë janë shumë të vërteta që flasim për Brojën, sepse e tregoi edhe ndoshta nuk është forma më e mirë, siç e thanë edhe kolegët, por që e tregoi forcën e tij më të mirë, por që mendoj që në momentin që Bajrami
u spostu nga krahu majt në ndeshjen e dytë, kuptohet nëse nuk luan Seferi, po thonë Muçi pret shansin e tij. Dhe momenti që Muçi është lojtar ansor dhe shikon që sforcohet një lojtar nga qendra dhe shkon në spostohet në krah, atëherë dhe Muçi ndoshta humbet pak besimin për vazhdimsinë. Okej. Okay. Arnold, a u befasove ti për mënyrën se si u luajt ndeshja e parë dhe më pas edhe e dyta, duke marrë parasysh si shkuan gjërat në European me ato fitore njëra pas tjetrës, një nga kombëtaret në katërshin e mbrojtësve më të mira? Ajo që më befasoi, them vërtetën, Vilma, ishte nuk arrita të kuptoja qëllimin e këtyre dy miqësorëve. E tha dhe profesori pak më parë, nisemi në në dy takime miqësore, duam të kuptojmë disa pika. U thirrën 5 lojtarë të ndryshëm në krahasim me të përhershmit, duke marrë parasysh që njëri do të deputonte dhe katër të tjerë do të ishin lojtarë të rikthyer në përfaqësuesen kombëtare. Ju dhan shumë pak mundësi për të parë nëse mund të integrohen në këtë grup dhe nëse mund të japin diçka kësaj kombëtare të vlefshme në atë që është e rëndësishme. Dhe nuk arrija të kuptoja nëse ishte e rëndësishme për ne që të merrnim një rezultat në këtë ndeshje, të tregonim që ne mund të konkurrojmë me skuadra të një kalibri të tillë, apo ishte rëndësishme të provonim lojtarë të rinj dhe shikonim çfarë mund na vlente dhe çfarë mund të përdornim gjatë Europianit, sepse nëse në të dyja rastet nuk arritëm të bënim asnjë nga dyja, në vërtetës. I provuam shumë pak lojtarë të cilët po bëjmë mirë si Manej, provuam shumë pak lojtarë të cilët i rifutëm ose as pak lojtarë të cilët donim të rintegronim në kombëtare. Dhe në krahun tjetër rezultatet dihet, psuam po aq gola sa psuam gjatë gjithë fazës eliminatorie, psuam në dy ndeshje. Për dy ndeshje. Pra, nuk e di çfarë kuptuam, ndoshta kuptuam gjëja më e mirë, që ne kuptuam që nuk jemi aq superior sa mendonin. Mm-hmm. Dhe që ndoshta na duhet të punojmë shumë, na duhet të punojmë shumë me skuadrat tona, sepse fati i keq dhe i mirë i përfaqësueses, i të gjitha përfaqësueseve është që është në varësi të formës aktuale të lojtarëve. Do të thotë që nëse i marrim maksimumin një ekipi kombëtar, i marrim maksimumin të ekipit kombëtar, sepse lojtarët e saj aktivizohen, luajnë, kanë momente të mira në klubet e tyre dhe ndodhe kundërta kur vinë nga situata në të cilat aktivizohen pak, nuk janë në formën e tyre më të mirë, nuk mund na japin, nuk mund na japin maksimumin, rasti Bajramit, rasti një nga rastet më flagrant në kombëtarën tonë, një lojtar i cili mund na japë shumë aspektin sulmues, por momentalisht nuk është. Është qartë. Po. Profesor Rafizi, jo vetëm te kombëtaria shqiptare, aty do ta bëj krahasim, po dhe në ndeshjet e tjera që pam gjatë atyre ditëve, të vjen keq kur sheh që kemi sërish probleme që kur pasohet topi duket sikur largohet. Nuk ka rëndësi të çoj për një aksion të menduar, sikur do të hiqet përgjegjësia. Në ato dy luftimet, në aksionet që ishin humbeshin lehtësisht me kundërshtarin, gjë që tani kur do kesh përballë ato kombëtare që ne do të kemi në European, besoj që këto janë pikat kryesore, kishte një lloj mungesë se organizimi, nuk është se kishte një lider që të rishte skuadrën përpara. Këto ishin gjëra që edhe një sy besoi mesatar që shikon futboll e kupton. Shikoj Vilma, kur kemi kundërshtar të tillë siç do kemi në European, sikur në veprimet kur kanë ato topin, ne mund të jena pak të justifikuar sepse ata janë të aftë. Janë kampiona botët, në kampionë, ka skuadra me tradita, me emër, kanë lojtarë që luajnë klube shumë të mira. Kur kanë topin ata, edhe mund të justifikohet. Problemi që i qëndron më tepër, unë mendoj kur kemi ne topin. Këtu kemi disa probleme të që i thotit. Manovrimin edhe menaxhimin e lojës duke pas parasysh duke bërë disa veprime jo të drejta, pasime të gabuara, dorëzimi i topit, humbje e domethënë topa gjatë nga mbrojtja në sulm, ti jep mundësi kundërshtarit që ai të vitë porta vazhdimisht sepse ka zotrim topin më tepër se ti. Ai do ta marrë topin më tepër se ti. Problemi është kur e kam un topin, në cilin ne jemi shumë të turbull. Domethënë veprimet tona janë të sporadike, siç e a ditë me Suedin, veprimi i parë i brojës. Po. Individual. Po, individual. Pra nuk ishte aksion. Pra të shikojmë pak me kujdes. Pozicioni ti, forca ti, potenca ti, e mori vetë, asu që shka bëdhe me Hungarinë. Të dy në ishe që ne i fitum 1-0, nuk ishte se bëme kombinime, dolme nga kratë, krosume dhe broja me kokës e me kam. Pra këto nuk egzistojnë sot e ne, sepse duke vu Asanin, sulmus, ansor, të djathë, që ai punon me të majtën, ai do kthehet se zbanë nuk do krosoj me djathën, do kthehet dhe do i shërbej vetes tij. Do ndaj portën. E pranojmë për një pamundësi, se s'është duke vënë Seferin në krahun e majtë, të cilën të majtën nuk punon ashtu si duhet, kemi mangësina vetëm lejmë atë që Seferi punon, kthehet mirë, punon mirë mbrojtje. Po, kthehet dhe shkon përpara. I japim rëndësi këtyre lojtarëve, kush do mbuloj të sulmin, se sa çfarë do bëjnë sulm. Prandaj ajo që ju përmendët përpara, që pse ne nuk kemi atë qartësinë ose dorëzimin e topit me një herë kundërshtarit. Pra janë disa faktor, sepse atëri i del puna Aslanit të parit, që do të jetë lojtari kryesor si shlur
Çanoğlu te klubi i Interit, pasimet, futja lojt lojtarve, asis për lojtarët e tjerë, sin distansa, sin pasimet me, apo edhe Bajrami, i cili u spostu në krahën e majtat ditë, doli jashtë lojet. Bajrami vjen një lojtar që vjen nga mesi, nga mrapa, vjen gjithmonë pas linjës, mesi dhe hapet zona për shembull broja, ky futet përpara se ka goditje, siç ndodhi me Çekin, siç ndodhi në çetin, pra që na dha disa gole. Rrit pak nivelin në mesfush, superioritet, po dobson thellësinë, pra pa befasinë në fundorën e krahut majt. Se ne themi përgjithsisht kur mesfusha është e mirë, të jep më tepër garanci edhe ta hap më shumë lojën, edhe në kohën që luante Lala me Skelën, sigurisht ajo lloj. Shiko, Lala ka pasur një natyrë tjetër, ka qenë një lojtar shumë motorik dhe nuk gabonte fare në pas. Ndërsa sot kemi lojtarë si Ramadani që në një farë mënyrë dhe justifikohet se ka marrë shumë nota të plota në skuadrën e tij. Kemi Bajramin që nuk po shfaqet si duhet, Aslani që këto të ndeshje nuk ka qenë në nivelin që ka qenë ke Interi. Po, që është shfaqur te. Por ajo që kam shumë dështashot dhe kombëtare, dua të shoh befasi, pra krahat e sulmit, broja dhe kjo është gjithmonë dëshira ime personale, broja mundshi pas brojës. Kjo do ishte ajo që, domethënë, po pse se provuan pra këto miqësore, prandaj jo, shërbej miqësore. Ta thonë se provonej. Tani ka dhe dezavantazh kjo Vilma, sepse kur ti ke do ka shumë sulm, pra ty të zbehet pak faza në mbrojtjes së skuadrës, sepse unë jam i sigurt që mund që nuk mbron si Bajrami. Pra kur kthehet pas të mbylli linjat, kuptoj idenë kundërshtarit që të jetë në treshën e mesit fushës, Seferi mbron më mirë se sa Hoxha. Ky Asani ka kuptuar, ka kohë që luan me kontratën tonë, pra këto janë elementë cilët sepse është relative pa. si ndryshim taktik. Pra, unë do dëshiroja shumë që të shikoja një herë këtë lloj kaçe në vijën e sulmit. Je dakord me atë që thamë në javën e kaluar që ndoshta mos janë ca lojtarë që ky mori për t'i djegur, për t'i parë që në thonjza, që nuk janë këto që do të jenë europian. Jo, trajneri kombëtar se ka qartë se kush do jetë në europian. E ka të qartë, e këta ndërra fjallë. Ndoj që pjesa dërmusit do jetë skuadra që ka djersitur për shkuar aty. Ndosha mund të ketë dy levizje, më shumë nuk mendoj që mund të ketë. Bilme, në rego, mirë. Ta kushtoj pak allashin për këtë? Vetëm pak, se do shkojmë të seriata. Unë mendoj që këtë trener, këto janë ndeshjet e fundit që do vërdojnë në kombëtarën tonë. Ky është mendimi im. Sepse një trener që do të bëj dekadën tek ne, të japi mundësi lojtarëve të rinj, duhet i bëj këto ndryshime me lojtarët që janë në perëndim. Të bëj një takim të thotë, kaq ishte, faleminderit për kontributin tuaj, tani është rradha e mundit, jeni një botë shumë ideale, nuk besoj. Është rradha e Ramadanit, është rradha e futbollistit që luan Manaj, i cili edhe pse nuk luajti mirë, po ishte skuadra dobët, pra është rradha këtyre lojtarëve për të parë 10 vjeçar me këta lojtarë. Po nuk të përcjell njerëj kështu, nuk të përcjell. Nuk është rradha. Tani një trajner, ky unë flas në pozicionin e trajnerit. Një trajner që do të rri gjatë tek ne, duhet bëj këtë lloj vendimi, do të marrë këtë lloj vendimi. Jo mbaje mirë ti edhe pse është e normale që thot Allaçi. Mbaje mirë me lojtarët që kanë qenë sukses i këtij rrugtimi dhe ti vazhdon po me ata. Pra duhet të marrë një vendim, këtu nuk ka rrugë mesme. Daku kështë shënuar sot për shumë. Daku për shumë duhet, edhe Daku duhet jetë. Dhe asist edhe gollë, dhe po kush do jetë për asë, dhe anit, sa është lista, nuk mund t'jena. Ja pra, do shtohet lista për tre. Se la më disa lirë. La më disa lirë në jashtë kombëtarës, për shumë kështë edhe në gjithë shkallë, dhe fatë se nuk e la Franca Benzema. Nuk e la Franca Benzema. Se la Franca Benzema. Unë mendoj, ndryshe nga ju, që i është dhënë një mundësi disa lojtarëve të cilët po kalojnë një moment mirë. Nuk mendoj se Daku do jetë. Unë mendoj që Daku është i përfshirë pavarësisht për kontributin që ka dhënë, për atë që i jep skuadrës, për mënyrën se do jetë apo nuk do jetë, po të kuptoj. A do jetë? Okej. Jo, me Dakun jam pronë. Jam i mendimit që duhet të lësh dikën në shtëpi për të provuar. Jo, po trajneri e tha, ata që po lëm në shtëpi nuk janë ata që nuk do merren. Thjesht duhet sjellim të rinj se kaq është numri. Por reagimi që ne presim nga të rinjt dhe kjo të bën mendosh atë që the ti Vilma, që ndoshta ndonjërin ka dashur edhe ta skartojë nga lojtar, sepse nëse nuk i jep minutazhin dhe nuk i krijon kondiktat e duhura Manajt për të shprehur siç po shprehet në klub, atëherë do të thotë që këtu ka diçka tjetër. Okej, okay. Mirë, do mbyllim të diskutimin për kombëtarën, sot flasim tani për Serie A italiane, sigurisht kampionatin më të dashur që ne shohim në kanalet e Tring në çdo fundjavë. Ka pasur surpriza edhe aty, ky Juventusi që nuk bind, që mundet nga Lazio, Milani që fiton, nesër do të luajë Interi, po ndjekim kronikën e kolegut Cina dhe më pas rikthehemi diskutojmë. Ndoqëm edhe njërë tjetër atëse çfarë ka ndodhur në Serie A italiane, kampionatin fakt në rëndë që ne ndjekim me shumë interes, me shumë dashuri, se kjo Italia sigur na thret. Si po duket tani, sepse dhe aty po vim drejt fundit, zona Champions besoj se pjesa e titullit është e mbyllur, nuk besoj që mund kemi... Unë, ajo që po, besoj se titulli është çështje nëse Interi
do dëshiroj ta humbas tashmë, i ngelet në dorë vet skuadrës. Më pëlqen shumë Milani, rikthimi i Milanit. Mendoj që nëse do ta kishte bërë pak më parë këtë rikthim Leao, skuadra do ishte duke pretenduar për atë që meriton, sepse pavarësisht ulje ngritjeve, unë mendoj që Milani, ajo skuadra që doli kampion, humbi një element që për mua ishte shumë i vështirë për të zëvendësuar këtë vit, dhe pavarësisht gjitha transfertave që u kryen nuk është zëvendësuar për karakteristikat që ka si Tonali, i ka kushtuar në mes në fushë goxha për leadership, edhe për karakter, por edhe për karakteristikat të futbollit luajtur në fushë. Por Milani meriton dhe të ishte më shumë se sa të ishte në këtë diferencë prej 13 ose 16 pikës nëse Interi arrin të triumfoj nesër. Meriton dhe të ishte duke konkuruar për titullin. Ajo që e kam vështirë të pranoj e ndësh Napoli, një skuadër që na ma gjepë si vjetë. Një të meri vërtet, tani, tre gola, Atalanta, aq bukur, një Napoli që se ekziston të fare. E kemi shijuar vërtet shumë, ta ndjekim, ta komentojmë, ka qenë një skuadër që e një nivelit jashtëzakonshëm. Mendoj që është një defekt teknik i trenerit, ndryshimi i trenerit. Unë mendoj që është një thyerje totale. Qenë fillim. Do më thënë, nuk e di, unë pres të numëroj se sa lojtarë do të largohen në fund vitit nga skuadra Napoli. Gjitha kjo krijon këto amulli. Edhe kjo në këtë moment ndikon pa diskutim rezultate, presidenca që duket se ka bërë një kthim pas, sepse De Laurentiis si skenaristi me shpatën e madhe nuk është më i tillë. E ka kuptuar që nuk menaxhohet një klub në atë lloj forme, sepse largon trajnerët, largon 23 Ancelotti pak vitën parë, largon lojtarët nga konferencat e shtypit. Kështu që besoj se Juventus është një skuadër që arrin të fitojë vetëm 2-10 ndeshjet e fundit që bën, ajo Juventus i shkon të 18 takime. Po nuk është se Juventus i ka shkëlqyer këtë sezon, më ka bërë ndeshje me gatin, gol me gatin, jo. Ska bërë gabime. Juventus duhet falenderoj një person. Skuadër cinike, po. Është një person i cili për mendimin tim ngjall shumë kontradikta, shumë personazh interesant, por shtranjeri i saj. Po. Një lloj akord të muzoj qua, do më thënë që i mjafton thjesht që të dali për para me një gol të vetëm, është një trajneri cili luar një futbol që nuk është modern, nuk është i futbol i bukur, nuk është i futbol dëfryës, por është i futbol që të jep rezultat në Itali. U prish magjia me Interin, sepse ishte ajo që e mbante Juventusin të karikuar, fakti që ishin duke konkuruar për titullin, fakti që ishin aty, ai ditë ta menaxhonte mjaft mirë, por unë mendoj që ky Juventus me vlerat që ka në lojtar, edhe me çfarë ka kaluar në dy sezonet e fundit midis penalizimeve, penalizim po apo jo, 15 pikë minus, largohet nga Europa, futet në Champions. Unë mendoj që askush nuk mund ta kishte menaxhuar mirë se Allegri. Profesor, je dakord me këtë pjesë? Ne e kemi analizuar pak javë pas jave, Arnoldi ka komentuar. Është vërtet se e pashë se Arnoldi është i fokusuar dhe i ndjek çdo gjë me vëmendje, duke i pasur parasysh që ka dhe avantazhin i transmeton. Pavarësisht se ne i shikojmë, po kur je aty ke edhe dhënat më të mira i merr më të qartë. Ndryshimi i Juventusit me Milan është vetëm një aspekt më në jonë. Milani ka disa lojtarë që në mënyrën e saj, stili i saj të lojës, janë më arktus. Kurse të Juventus i ka më tepër lojtarë potent. Taktik. Keza, apo edhe Vlahovic, kur lunë, kur janë prezent, pjesë taktike, pra i potencial. Pra, i bindën dëtyrëve të raneri. Edhe të saktë në veprimet e mbrojtjes. Milani ka veprimet e cilat, është vërtet që Arnoldi, kur zgjohet nga gjumi Leao, sa i djerë, ka disa ndeshje që flen, bile është penges nga herë dhe për loje, a i futet në loje si që ishte kësaj rrallë, dje, arktim, pra, ato sprinte me topin, duke e thë në vitë drejt, për plasit dy vetë njëri me tjetër, me gjithë portierin, pra atë golin që shenoj. Apo pasimit e asit që jep, një pasim me themër, unë do të thoshëm, pse pasim me themër, ishte e tepërt. Po ja që ja themër ati që erdi me furi, bërë që të rëshit të mërëci ati se e dhunit pa pregatitur, pa mërëci se nuk është pasimej, unë mendoj. Por Leao, duke pasë për të Renders, që janë vërë, Luftëqik, apo adhe Pulisic, pra janë i grupë, apo lojtari Qukujeze që ishte në pjesën e parë. Pra ka disa lojtarë, me të vërtet është skuadër që ka oscilacionet jasë zakonshme, edhe po ti isha shu që ishte dhe Arnoldi. Kjo skuadër ti ishte e vëmendshme, me gjithat e portier të jashtëzakonshëm që ka, me gjithë se ka bërë edhe gabime, pra ka bërë edhe gabime, ajo do të ishte skuadër që konkuron të Interin. Ndryshe Interi s'kishte kundështar, si që ishte Napoli vjetë që s'kishte asë njeri. Profesor, vëtëm një ndërhyre, një paralelizm, Milani me Interin, pëse nuk është. Nëse ke Interi, kalon dy javë të mira, për shumë Lautaro, mas një javë e merë Turami. Në qofë se të dy sulmusat nuk janë një moment të mirë, sepse blokohen mika kundështari,
shfaqet Di Marco, shfaqet Dumfries, shfaqet një nga mesfushorët. Te Milanini është justifikueshme dhe mos qëndrueshmëria e Leaos, sepse u tha që duhet zgjohet. Por nuk mund të jetë gjithmonë mirë ai. Te Milanini përveç atit askush nuk e bën dallimin. Është i vetmi lojtar që me cilësitë e tij, sidomos ai goli në tranzicion në pozitiv, që ikën me një shpejtësi dhe lë mbrojtësin pas, bën sikur godet, ka i ka të gjitha elementet brenda, shmang dhe portierin dhe bën dhe golin. Sikurse dhe tha dhe ju, dhe pasi që deportimi ti thyen, pra gjitha këto dalin vetëm nga cilësitë e ti individuale. Në qovë se këtoj cilësi individuale shpërndashin në skuadrën e Milanit, unë të siguroj që do të ishin dhe ata në garë në luftë me Interin, pa tjetër. Por është shumë pak që një lojtar të marrë një qëndrueshmëri, sepse ne që kemi luftë futbol e kuptojmë shumë mirë, ti s'mund të jesh gjithmonë në top formë. Duhet shpërnda dhe edhe nga rkesa fizike, edhe protagonizmi në skuadrë. Pra, nuk shënojnë vetëm sulmuesët, shënojnë dhe një mbrojtës në standarde, shënojnë dhe një mesfushor në kundërsulm, shënojnë dhe një mbrojtës krahu, pra shpërndarën dhe golat në skuadër, që të rritet dhe cilësia edhe një vendin. Ka gabime duke pas parasysh për Milan, për flasim, sepse skuadër që ka pësu shumë gola. Janë shumë gola për i skuadër që është në vendin e dytë. 57-34. 34 gola janë shumë, për i skuadër që janë në vendin e dytë. Pra, duke pas parasysh, defektet e saj kanë qenë dhe veprimin e mbrojtjes. Ja, vetëm një kuriozitet, profesor, pavarësisht se ka përsuar shumë gola Milani, është skuadra që rendit në vendin e dytë për minuta në dizavantazh, për më pak minuta në dizavantazh pas Interi. Interi kanë qëndruar 38 minuta, thuajse asgjë, në gjithë kampionatin, kurse tek Milani janë 217 minuta. Kjo do të thotë që forca reaguese e skuadrës është e tillë, ka pasur vështirësitë e saj në mbrojtjen. Reparti mbrojtjes ka futur ujë thuajse në çdo takim. Por nëse ka një Leao, sepse Leao këtë vit ka realizuar 5 gola në total dhe ka shërbyer 8-9 asist. Në 3 vitet e fundit Leao ka kontribuar mbi 10 gola për Milan. Nëse dhe është Milani është Leao dependent dhe kjo duket Arnold, edhe zëvendësimet, ëh, ka qenë i suksesshëm Milani në zëvendësime, kanë qenë protagonist në shënimin e goleve. Po, pa diskutim. Tani përveç Interit që bëri kampionatin vetë siç e bëri Napoli edicionin e shkuar, të skuadrat e tjera duhet sikur ecin dhe ngecin. Pra dhe këtë Milanin e kemi bërë në nëntor në 10 orë, kemi sharë pafund. Të ndrohet trajneri, nuk bëjnë ta lojtar, Milani nuk luan. Juventusi duhet sikur atë periudhë merrte veten, tani prapë ajo skuadra cinike edhe me këtë humbjen, po jo dhe me në lëshkë. Ajo që është shqetësuese është që Juventusi nuk është më një skuadër e madhe, që është vërteta. Nuk e ka të vazhdimsinë një skuadër shumë të madhe. Milani, duke kujtuar tranzicionet që ka kaluar me ndryrimin e pronësive her pas here, mendoj që është rrugën e durë, sepse ka kaluar shumë vështirësi derisa ka arritur në këtë moment që po arrin të jetë në Champions League. Se Milani kishte shumë vështirësi për shkuar në zonën Champions, por për të marrë shembull është dhe ekipi Atalantës. Po. I cili një skuadër që nuk ka shumë lojtar të mëdhej, po vazhdimisht është për të garuar tek zona Champions. Tek zona Champions, e vërtet. Nuk është ai mirë kur shef një skuadër si Napoli që është në vendin e parë sezonin që kaloi edhe më pas së zbret shumë. Që duhet vistërisht me petku në pretendentes, pra, normal. Ka mbetur diçka për diskutuar këtu apo do kalojmë ke Interi ditën e nesër me Empoli? Se iku tani Champions. Tani jemi në kampionat. Do të them diçka për Interin? Po. Jo, okay, dhe nëse e kemi mbyllur gjithë analizën këtu me ekipet e Championsit, si mendon? Domethënë në këtë renditje do të jemi në Champions, në Inter, Milan, Juventus, Bologna, Roma, Atalanta, kujtojmë që Lazio është 46, Napoli 45. Ë flas në një renditje. Shiko, mund të ketë një surprizë. Unë mendoj që Napoli do ka probleme, po do të afrohet më lart. Ajo që është për të theksuar që unë ndjen një farë zhgënjimi për Interin, për nga eliminimi i Champions, për mënyrën se si u shfaqën lojtarët në Champions, nuk treguan atë karakterin që kanë treguar gjatë gjithë sezonit. Mos harrojmë që ishte një Inter që u shfaq me City me shumë skuadër me personalitet, ndaj një City në një super formë. Dhe në një ndeshje të tillë, siç ishte kjo e Atletikos, ku priteshe një agresivitet nga gjithë skuadra Atletikos, pra një atmosferë e organizim perfekt, duhet të ishit më të mirë përgatitur për ta përballuar të tyrësnit të tyren. Ata nuk e përballuan dot, kujtojnë këtu që disa lojtarë kyç me Çandakulu dhe i tjetri Kitarian, lanë shumë për dëshiruar, Di Marco, po pa tjetër që edhe Turam, i cili du t'ishe vrastar në të moment u shfaq rasi i shënimit goli dhe shpërderoj, pra këto janë disa element cilët nuk lejuan që Interi të kaloj në raundin tjetër. Interin është e shet pa diskutushëm, e shet e argëtus, luan edhe bukur, ka diferencë Interi, ka diferencë tani. Interi këti viti është fryti një projekti që zjatë prej 4-5 vitesh, që nga momenti kur është mëruar Marota si drejtori teknik, si administratori anë sportive, unë mendoj që Interi ka probleme më të rëndësishme me të.
dhe në një situatë të kompanisë që është shumë e vështirë, sepse thuhet pak, por është shumë e vështirë nga ana ekonomike. Të jesh detyruar që vit për vit shesësh një lojtar të rëndësishëm. Unë uroj që Inter këtë vit mos jetë detyruar të shesë një, unë parashikoj barelin e shitur. E kam parashikuar që në sigurt që në fillim të vitit. Okej. Uroj që të mos e bëjnë sepse humbet kampionati italian një ndër mesfushorët më të mirë, mos mesfushori më i mirë që kanë kampionati italian, por mendoj që tundimi i një skuadre si Liverpool apo si Real nuk do ta edhe paratë e tyre nuk do ta nuk do të thonë dot jo. Por besoj se Interi nuk do të gabojë. Po, profesor, nesër nuk besoj se Interi na bën një surprizë përveç se të bukur që mund të shënojë disa gola. Okej. Tani ne flasim për kampionatin italian, por unë jam e bindur që ti profesor nuk ka shpëtuar ajo që ka ndodhur në La Liga. Mes Barcelonës edhe Las Palmas, një ndeshje është anulluar, një gol që po bën xhirën e rrjetit në të gjithë botën, ku vari ka gabuar. Anullimi një gol, janë po e ndjekin në këto momente, thjesht do doja edhe një koment tuaj. Ky ka qenë duket për pozicion lojtari që i bën i golin, duket se erdhi, shikosh, erdhi nga pozicioni jashtë lojit, më ne. Ja, ta ke kemi regjia, por na ndihmon ta shohim edhe një herë. Ai ka ardhur nga pozicioni jashtë lojit. Ka rast. Ka qenë një suvikimi. Po pra, po, po. Se s'ka arsye. Ja ku është. Unë jam kryes ta dëgjoj. Janë një sër episodesh. Po tani. Janë një sër episodesh që sepse ai është inaktiv. Po. 1 2 3 në herën e katërt ai tani do futet lojë se smutri pasimin. Po pasimi është pasimi i duket që Lewandowski tani. Është pasimi Lewandowski, ai është pozicion të rregullt momentin kur Lewandowski. Allaçi si është? Nigjë. Edhe në var mund të të gabotë. Po patjetër, po kjo po bën xhirën e rrjetit, thuhet që është flagrante. Kaq flagrante, domethënë që është bërë gabimi i madh. Ata në momentin që ka pasuar, ndoshta nuk është parë prekje e Lewandowskit, por nuk besoj, se është evidente që është prekur. Është parë, por nuk është përsëritur pafundësisht, por mund ta kenë quhet mirëqen që ai ka qenë aktiv, merr pjesë në aksion. Edhe ka quhetur pozicion jashtë loje. Okej. Ky vari po bën namin këtë vit. Të sezon, nuk e di çfarë do ndodhi sezonin e ardhshëm. Mirë, kjo ishte sepse jemi në fund të Studio Sport edhe për mbrëmjen e sotme. Faleminderit profesor Rafizi, faleminderit Lviz Dalimi, faleminderit Raman Allaçi, faleminderit Arnold Kovaçi. Dashur miq, sigurisht që ne do të shihemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, mos u largoni nga Vision Plus, vioni qëndroni programacionin e saj. Natë mirë.